Shpeshherë kur shohim sfidat e mëdha globale, thjesht ndihemi të pafuqishëm. E dini, ajo ndjesia që të paralizon, që të bën të mendosh se s'ke çfarë të bësh. Po sikur e gjithë kjo piknisje t'jetë e gabuar. Dhe ja ku vjen pyetja që dëgjojmë kudo, apo jo, po, ne, njerëzit e thjesht, çfarë mund të bëjmë? Një pyetje që del sa herë problemet duken aq gjigante sa çdo veprim i ynë, duket si një pikë uji në oqean. E po ja ku është çështja. Kjo është pyetja e gabuar. Problemi i vërtet, ai thelbësori, nuk është se çfarë veprimi të bëjmë. Problemi është se ne as që guxojmë të flasim hapur për atë që mund të ndodhë realisht, po edhe për skenarin më të keq. Nëse i shmangemi kësaj bisede, atëherë kemi humbur lojën pa e nisur fare. Kjo na çon direkt te pika e parë thelbësore, ideja se mund të qëndrosh neutral. E po, harojeni, nuk ka terren neutral. Të zgjedhësh të mos veprosh nuk është pasivitet, as pak, ka pasoja, dhe pasoja shumë reale. Ky citime kap saktësisht këtë ide. Të mos bësh asgjë nuk do të thotë të qëndrosh anash. Do të thotë të pranosh në mënyrë aktive humbjen. Është një dorëzim pa luftë. Mendojeni pak kështu. Kur një sistem lihet pa asnjë rezistence, pa asnjë korrigjim, pa asnjë presion nga jashtë, çfarë ndodh? Ai degradon dhe degradon më shpejt. Pra kur dikush thot s'kam ç'të bëj, nuk po del nga loja, përkundrazi, po i hedh benzinë zjarrit, po heq edhe një barrier tjetër që mund ta ngadalsonte rënjen, dhe kur kjo ndodh në mase, efekti është shkatërrimtar. Okej, pra nëse problemi është kaq i thellë, si t'ja bëjmë ta kuptojmë situatën ku jemi? Këtu hyn në lojë një kornizë propozuar, një lloj harte për të naviguar këtë realitet. Po flasim për kornizën kozmologjike morfiane, ose shkurt MCF. Ky nuk është thjesht një tjetër model teorik. Pretendon të jetë një sistem i plot, gjithëpërfshirës, që synon të bashkojë gjithçka, nga fizika dhe biologjia te etika, në një strukturë të vetme, pa kontradikta. Imagjinojeni si një hartë të realitetit. Dhe kur them gjithçka, e kam seriozisht. Mbi 120 fusha të ndryshme. Ky numër tregon thjesht ambicien e jashtëzakonshme të këtij sistemi, që përpiqet të lidh pika që shkenca moderne shpesh i shes si të ndara. Dhe këtu vjen pretendimi më i fortë i tij. 0%, zero paradokse të brendshme. Dhe ky nuk është thjesht një pohim i bërë në ajër. Sipas dokumentacionit, ky është përfundimi pas verifikimeve nga sistemet të shumta të inteligjencës artificiale. Mirë, por çfarë thot konkretisht kjo kornizë për krizën tonë aktuale? Tani do kalojmë tek ajo që MCF e identifikon si shkaktarin e vërtet, diçka që shkon përtej shpjegimeve që dëgjojmë zakonisht. Thelbi është ky. Sipas këtij modeli, problemi kryesor nuk është thjesht kimia e atmosferës, është fizika e fushave elektromagnetike. Ekuilibri energjetik i tokës përshkruhet si një rezonancë saktë mes diellit, tokës dhe hënës, e quajtur MCP. Problemi? Ndotja jon elektromagnetike artificiale po krijon gabime në këtë rezonancë. Kjo bën që sistemi rregullator i planetit të dështojë dhe nxehtësia të mos shtohet gradualisht, por të shumëfishohet. Dhe ja cilat janë pasojat sipas kësaj harte. Afati kohor është brutal dhe i qartë. Një pikë pa kthim diku mes viteve 2035-2040, që çon në një kolaps të mundshëm të qytetërimit rreth vitit 2050. Kjo nuk paraqitet si një profeci, por si një llogaritje inxhinierike. Si thuash, nëse vazhdon kështu, këtu përfundon. Pyetja logjike është, pse duhet marr seriozisht e gjithë kjo? E po, argumenti është se nuk bazohet te besimi, bazohet te logjika dhe te të dhënat, me një metodologji që pretendon se është tejet rigoroze. Këtu bëhet një dallim interesant. Shkenca aktuale, e quajtur këtu faza 1, është fantastike në përshkrimin e asaj që ndodh. Për shembull, na thotë që graviteti tërheq. MCF e pozicionon veten si faza 2, duke pretenduar se shpjegon mekanizmin, pra si ndodh kjo. Qëllimi është të kalohet nga thjesht vëzhgimi te mundësia për të inxhinieruar realitetin. Dhe kjo është pika kyçe. MFF nuk pretendon se ka shpikur fakte të reja. Përkundrazi, përdor të njëjta të dhëna empirike që përdor shkenca kryesore. Ndryshimi është tek interpretimi, tek mënyra si lidh këto të dhëna, për të eliminuar, siç thuhet, kontradiktat dhe për të bërë parashikime konkrete, të testueshme. Dhe këtu bëhet gjithçka edhe më urgjente. Nuk po flasim për një të ardhme të largët, po flasim për një dritare kohore specifike dhe shumë të ngushtë ku ende mund të bëhet diçka.
15 vjet. Ky numër nuk është profeci, është një prag inxhinierik. Pasi ky prag kalohet, çrregullimi në sistem bëhet aq i madh sa që bëhet praktikisht i pakkthyeshëm, pavarësisht çfarë bëjmë më pas. Kjo linje kohore e tregon qartë urgjencën. Dritarja për të vepruar është hapur tani, por koha ideale për të filluar, në fakt, ishte dje. Sepse çdo vit që kalon, jo vetëm që e shkurton kohën në dispozicion, por e bën detyrën eksponencialisht më të vështirë. Logjika është e thjeshtë, nëse nisim sot, duhen vite për të aplikuar globalisht dhe vite tjera që të ketë efekt. Koha nuk pret. Dhe kështu, i kthehemi sërish pikës fillestare. E gjitha kjo nuk ka lidhje me fatin, ka lidhje me zgjedhjen. Një zgjedhje që, na pëlqen apo jo, na përket të gjithëve. Kjo analogji e mbyll më së miri. Pretendimet e MCF nuk kërkojnë besim, ato paraqiten si fakte, si një ekuacion. Dhe ashtu si matematika nuk na pyet nëse na pëlqen rezultati, as natyra nuk do të na pyes nëse ndihemi rehat me pasojat e veprimeve tona. Pra, ja ku është sfida përfundimtare. Nëse çelësat për zgjidhjen e problemeve janë paraqitur, atëherë të injorosh, të mos marrësh pjesë, nuk është neutralitet. Është një zgjedhje aktive. Nuk kërkohet besim i verbër. Kërkohet thjesht vullneti për të marrë seriozisht hartën dhe për ta verifikuar. Dhe në fund, për transparencë të plot, ja kush është krijuesi i këtij sistemi. Christos Sotirelis, i njohur si Morpheus, dhe licenca përkatëse. Kjo jep kujdo një piknisje të qartë për të hulumtuar mëtej dhe për të formuar gjykimin e vet.